Alo. O bab, qysh je? O Iska. Po, po si je bre bir? Baba, baba jam mërzit shumë. O e di bab, keq jam unë, keq jam. Pse? E ça ki bab? A i smut je? O jo be bab, po më kanë mshel mu. E avokati më lyp pare, e me ja dhon thot për 3 ditë më lshon. Po pse bre? Pse, pse, pse të paskan mshel, o bir? O për kurgjo be bab, se më kanë mshel krejt çka janë këtu të burgosit, krejt për kurgjo i kanë mshel. Po, po ku t'ja jap unë paret? Leni te qenefi, aty te qeremintët po. E ven një shok jemi merr se s'du ta mërziti Artonin. Kërkush s'du me ditë për këtë punë. Ti leni aty unë i tham atij të vijë t'i marrë. Na e kanë kallë qenefin baba. Po, e kemi ndreq, e kemi ndreq, e kemi rregullu. E gëzofsh o babë, e gëzofsh. Hajt se policia tu ardhë. Hajt, hajt me babën, me natë të mirë. Artan, bëna gati më bëma, se duket Iska të vije. Po çfarë t'ardhme be bob? Leje për zotin, kush tha ty? Ah, ti, ti je dushmani i vllait tan. Po të vije, aj, të vije. Po kush tha bre bob ty, kush? E di une, s'do të me bo publike këtë punë. More o bob, veç na dy jena. E kum pa një andër. Ai, ja nisi ky me këto andrra, po leje be bob për zotin. Nga mu, o majmuni, i prisht. Vllajn e ke mshel, haps. Po e di o bob unë që o mshel. A, a e di ku me thonë, a? Të ka kallzu najkush këtu pari ty? Ja, ja, do vije. Se unë e qesh ja pagujta advokatin, deshojnë. Ai, paska rrëshit kejt. Skleroza, sigurt. Ani, ani. Ke për të po çudi, ke të çuditesh kur ta shohish në oborr. Po, a dishe ti me fol me atë avokatin çekosllovakisht? Pi këtu, ja kom çu advokatin, se për këtë e kishin mshel gjinajn, ah. Hej, po i kërkush o bob aty mrena, nuk e pranon që ka vjedhë. Ah, ti, ti goja të thatë. Po i ka lanë ato punë, pi kur, pi këtu. S'është marrë ma me atë. Ja nisi edhe të falet. U kthy për s'mari. Po bre bo, po. Mjaltë pej goje që t'ke. Ku e nisme? E. Fol. O nis. A be, kqyre vlla ktheja se të parë mi këtem. Pse më kthye? Po që i kishe marrë pare, për tokat. Çka se e kom marrë, që 50 vjet njeri s'kish mujt mi qitë tapijat, unë për një javë ditë ja kom qitë dhe të ktheje paret, t'ja bëdallia. Po, ma, a thu me në koritmi? Pse more më korita, je njeri të fluturu pikëzimit, dhe vetë e zifin mos të besojsh. Shkej të folë çfarë të koritme, dulla. Qyre vlla, dush mi di do punë ti. Puna, punë, miqasia, miqasi është. S'ka aty. Tamam e nis. Kena mrishti, ne i kena këto pozita, mëjna me sos punë edhe... Tamam e nis, ama. Që këtë zifin për të më në largoje. Kjo çfarë sati kom ble. Kjo çfarë sati, vlla. Ku ke shë, ku ke shë. E, edhe qatë zifin me largoje. Pse me largo zifin? Ja vlla. Zifin unë e njof. A ishte fol. S'ka fol diçka për mua? Po vlla, po, po unë ka e di që i ke marrë pare me këtë tem. Zifi ka folja? Kush tjetër? E, plus, te, te, te Dritoni, mund pa, mund me paramenu. Mund ka kallzu edhe Dritoni. Po paramenu e qerë sa, sa po ka kallzu. Paramenu. Largoje, vlla, pse ta them. Mos më besofsh mu, ti vetë ke për Zifin. O, u së se mave, të largoj. Largoj. Largoj be hiç mos tani. Bile, Pisin. bile edhe shumë edhe është. Edhe, edhe Dritoni i kishe marrë pare, a? Kush kallzoi? Po kush i kallzoi? Dritoni vetë. Po Dritonit i kom marrë pare be vlla se a njeri të mënue, a çfarë rasti rand ishte aty be. 80 vjet rast i vjetër ishte tapijave. E pak ma rast, sa do të me ngajt për atë, rast ma delikato. Kush ai? Delikat, ki që i nënshkruan dokumentet. Aha. E, shok, mi o vetë be diçka? Ha? Mos e keni po be një jabanxhi tu sill këtu pari rastësisht. Ja, veç, na, qëto, qëto. E nisi edhe dulla. Jo be nisin e dullën për ditë i kom qëtu pari, po jo e një i huji nuk fol shqip ai. Jo, janë vene vroj. Ka me vra ty. Me çka ki me vra? Po me thaj, shpirt, janë dheri me thaj. O djem, leni be këtu muhabete, po në një, kështu që veshet me kravote, me dokumenta që i thaj. Ah, po nisi ato sill këve të fundit me dhe letra. Ba bre mos e te bro, se s'jam do fol për nisin, e nisin për ditë e kam këtu pari. Ja, për atë, kush nuk ka konë, po... Hajrolla koft, qa ka të re pse? O, i s'ka be m'duket, mos e ka ble një kerr e ka qu dikon m'ja hez do dokumenta, do... Një avokat m'duket mos e ka qu. I s'ka kerr. Opa. Jo, më thonë drejtë, për e matje, ma lirë kerret. Po jo bre, se kum po bashkë kërkan. Ej, o Arden, po a dolëm be lypëm, nashta e gjojna? Pa jo be ku me dol me lyp, që veç mu bo hurë me këto të nurës. Ej, jo, jo, ngoni këto, që kina informat, ma mirë me dole me lyp. Me këqy. Pa jo be, ne na i kim do informata. Po të babës janë ato. Ja, të kufshin babës tanë, ato të sakta janë. Dhe më unë, s'ful kesa i kur. Për dhe fëftëfte? Qa se? Jo be, i baba tha veç se e kom kry tha unë punën. Po, do është ta me dol, tha që zatet na unë me ta. Qu, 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 një vaj, të le lëmë. Po thu me dol, Zef, apo vjen edhe ti me Ja, mua? po, më të na që unë, ja. Hajde dolim tani. Ja, të na që unë, në të gjeni jam të lypën, e. Hajde be, ha? Pa shanse, ej. Amin, amin. Hajde, hajde, hajde. Au, ej. Ai, ja, ma vlla, ki, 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 ka na invalid njeri, mi mund qof, krejti mund qof. Amin, amin. Qa ki e ba, amin, amin? Po që hoxha, s'po lexone? Po, çfarë di me babë në futbolin e të këshirën, s'fajnë amini. S'ka ka në futbol. Ja, bre. Po në fitoj ma i miri. Amin, amin. Ja, që të sosë. Ah, Defend divisions. Oh. Do të s'ka shansa, më. Ja. Le, se se jeni se... Ja, e, e prishim. A dojnë me to? Hajde, da. Hajde. Hajde. Ta shim. Dhe kiti që amë Ej! Për që jam tu folë? A më dëgjon, a më sheh mu? Shife, ti thosh asaj tezës tane, mos lajmërohet në telefon me ditë, vakt e pa vakt, natën, gjysë natës. Kush të ka thirrë bre ty në gjysë natës? Si, sikur s'e din, tezja jote, kur, ma kur mos lip, mjaft ma. Marre të koft. Pisa i qytë kanë. S'i ka baba, s'i ka nana. Mos më bëndë, mos mos të kthej te shpija, s'marr me veti. Po, që nisi? Po, Alisau! Që nisi? E nesë, mos e ke po... Po, vazhdon ka ashtu? Me ka votë dhe me ka lek, mos e ke po... Po, ta raci bënaj shup lok, po ti si Po, po, o, o, o. Re që do, që do mos fol? Arton, ka kështu me çka po? Mm, mos e keni po bërasisht një jabanxhi, një i huj këtu pari. Ah! Helbet, Jo, na. be, pse Nuk çka keni është, vërtet, çka, çka ka ndodhur, po ti? Enis, mos e ka marrë komunën, Enis. Po jo be, far komune, po... A, na lini veç pak, Dulla dhe Xhef. Veç pak. Hajde, bre. Veç pak, a ne? Inshallah s'e ka marrë komunën. Fol o dhëndër, fol, fol, mos ka ndodhur se po zotin nëse ma do të mirën, fol mos o të mlyp shteti be. O jo bre, jo, po ai joni, që o jashtë, kish ra mrena. Qysh be mbi jashtë mrena, çka je tu ma përzi be vëlla? O, e kishin mshel në burg. Iskëna. Po, mos e bën, kallzove. mos e bën të madhe po kallzove, ai çka kallzove. Rre be Xhef, rre se na do bo muhabet. Rrini be çati kur gjo s'u bë, çka u bë, çka u bë. Edhe shti? A tash, a jemi bo, bo. Kish fol me një avokat. E... A po si du parë, mos e një zurë Po, jo, be, jo. Po, zot, nuk kam unë ku me di, a ma. Jo, bre, thash, Mos pe gjujnë që atë avokatin, se i këtu më ish. E, kish me shku te në ato, unë thash, mos pi vynë edhe naj sen me marrë me veti. Helbet na. Ha, ha, a gjetë kush ke? Po, boll be Xhef se men n'kry nuk i kam. Arton. Nga valla, mos u mërzit. Mos u mërzit se i kam do ndjenja se shpejt kanë me shlu. Majme, se majme në burg, se se majme shumë atë se. Nuk e meriton pa i mu kanë burg. Po edhe baba veç ashtu më tha, tha pa kurgjo hiç sa e kanë mshel. Jo, krejt shqiptarë që i burgosin, sidomos nëpër Evropë, pa kurgjo i zonë, interesant. Qysh i mshelin, qështu nuk e di. E di shka. Po heci unë edhe pak këtu pari me Xhifin, e ti shko te çajturja, qyre helbet në mos po vjen. Veç kqyre, o të krime beki për atë po, mos u qëllë me secilin. Kërkujt mos i besoj, të një për këtë muhabet. Jo, po ti, mos tani, të parin, ty të kom kallzu. Me mua, ani, s'ka lidhje me mua. Të për të unë mos u mërzit. Hiç mos të një, Hajde, hajde, merre këtë budallën edhe hec. Dullo, hajde, Dullo! Hajde, hajde, Xhef, shkojmë. Hajde, shikë. Hec, be, majmun, be, mos u ban pis, hec! Tahir! O Tahir, eja, eja, pak po më duhesh. Eja. Ha, Jepi, jepi Nur. Shka jepi? E, e din bre. Se me ju kallzu djemve, për pes pare të bojnë bre. Eh, haj se s'kom vakt, po hec, se kam gzim, e mos ma prish tertipin. Po, a? Gzim pask. Çfarë gzimi me të bo mëgjia, ej, marre du të me t'ardhë prej vjetve. Goka, me bo, bien ti me me gjetë diçka, në mes katundit vras, dije këta. Kush ka bo mëgji? Ti, kush? Kam pa, kam pa, sabah jom çu me derdh ujë, ti tu i prek qeremidet me dorë. Marre do të me dorë. Po, pa, të gje, mos në shërdha, dorën e kum fshi. Qiq, dorën. Dora laha ato Tahir nuk fshinje dora përmi qeremida aty. Laha dora. Ani qërë herë me dhe bile kanë fshi dora. E, kur s'ka pas ujë. Se, dorët e mija janë. Me dasht e fshi, me dasht nuk e fshi. Shka, shka të intereson ti në dorën teme? Që, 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 ngoka. Ti sehire bijës teme i ke bo. Po me bo me gjetë diçka. Me dorën teme kam me të vra. Dije këta. Nuro. He. Dije, nuk të kam frikë, nuk të frigem. Po, sehire s'kam ba. E çka ke bo pra? Masi s'ke bo sehire. Kallzo! S'un e kallzoj këtë. Atëherë kanë e bo budall. Budall kanë e bo. Orë pis. O, veç dorën e kom shi, po ti s'po merr që vesh. Tahir, ja lojmë kohës. Po ti, prej kur të kam pa me sytë e mi, marrja te ti ka metë. Dije këta. Bajo dhe të ki, hajtë shka shpi tane. Qi, qi, bajo, hajde se shoh, e shoh. Ha. O, hajde mirë se veni, last vit ma të bashkum që jonë. Mas na lejë drave që është në nërsive, se vallaj bashkë kërë janisë që të me mlivdu dikush, me njerë e thamë personin e fjallë ka në interes. Jo, bro, jo du me zemër, fort jo du. Që pesa të mësu për motor, kesh me të joj. Kje më lejë për motor, Po. Pse erdhe me te? Po më thirri me shku mas, shku va, s'më kallzoi kurgjo. Aj, nëse dhe mu dhëndër më ka e më largoj, Ne kena dhëndër. po nëse dhe njësoj. I kena. Po, po, këti kallzoi. Po, po, Elisi është ma i madh se Dulla, respektoj. E, Enes, e, du më të thonë diçka. Ja, ti s'ki çka thu kur ti me mua e kam qenë keq, ti më me mua si e punë. Po, bash të deshta me dolë dhëne. Se të të e lash punën, jam lari të Dulla. Jo, as të unë s'jem, falë, ha? Shajse. E, veç pak, Dritan. Tu paska. Q- Veç, veç pak, Dritan, alo, alo, të bësh me të. E, veç pak, të jam thove, leje të e nisi, hajde të one. Pse, pse po ma ndrro tash llafin Dull? Po paramenoje, paramenoje. Vllavi e nisi ta leje e nisin, ti e lave. Po paramenoje me thonë dikush tjetër, vraje, ti, ti ki me na vra. Ka në vret be, ka në ka... E, e, be, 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 be. Mos e, Ai Jo ta shoh, jo këto me vra. Po, pes veç e kam be, buk shkel veç e kam be. Po neve të kena rrit me buk be. Qebapa të sefte, ne t'i kena provu ti be, o dost. Si me të pakashe që ke nisi keq i parë ta ka provu në sherë be. Kur u ulem me hongër me neshe se buke bakllavit hongër be, pis be. Po buke bakllavit, thonë. Pa le që ata o pis, pa dhe qizmë deri në kërthiz i ke pas. Mase të cilën t'i blemë teshat edhe kundrat mira kejt. Pa, Buk shkel njerë, buk shkel. pas kjo. Sizat e bezeza kur të kina qitë në krije i parë, me neshe se hinë si të kina qitën. Çka u bo, çka u bo, çka u bo? Be pis be. Idiot, ti ngo mirë ti Dritan. Dullo, jap më kardeşim. Tamam abi. Abi ne yapıyorsun sen? Neredesin? İyi düşün. Sus! A, iska be, jetu na punu, qysh jetu dosht edhe prej në burg. Sa glom ja ke nis kuckës edhe aty mrena tash. A, iska, iska. U Enis, kena hip si xifi kur kur neke. Po, E, a thome mos kena hipe gjunabe me atë njerëve. me kambe. Me xifin dhe? Valla nuk e di veç. Po ti be vlla ja nisi, ti ja nisi edhe unë s'e majsha vetin mos e nej. Po vlla, pa i. Erte, unë ja nisi për punë, mua se ne, edhe që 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 ti valla u s'prapa, së më duroj shama. Valla të ka dasht si vlla të ka dasht. Ai për çat vike para mas. Ai shpit vetë s'ka nejt sa ka nejt me tije. Valla s'ki fajve. Edhe më prit ke si ato, si ato qendë, e kishtë gjeli mirave. Valla jam të menue Ku e di, e di, s'du me, s'du edhe me ta thonë, po ka me të zonë dhe një hak me, me, me Elin. Valla, po ka me të marrë të poshtë. Ma be, Shumë e të prum. a me shko me thirë me, çka thu me shko me lip falje kështu? Së marrë me lip falje. A thuni me? Valla së marrë me lip, a i lip ti pa shembull, mos e një unë për ti keti bëj. Atë kam vllaja. Po, Shko të shtëpia, e po, there, bile bile thujnë të vjetë në shtëpi. s'ki faj valla. Po valla po. Që, që unë shki dhe, dhe thirë edhe, edhe vinë në shpi, ma, bashkë me atë. Shko there ti. Shko there ti unë e pori edhe pak qëtu. Ama, ama mos u vono shumë, ha? Hec be ti, hec. Pare ka ka shku kushta e të gjeje ti. Ku je, ku je, kallzom ku je, ku hupe? Po dola be bo pak i bota do punë. Po çfarë pune pote ti o pos? Ti, ti mshile, unë e bëj pytje. Kallzo. Fol, fol ku ishe? Po kërkun bre bo, në çajtore kesh. Me gjem të nurës. Pa, pa, marre të ketë. Po pse bre bob? Po as bamën me dalë pi shpije e qa? Jo, a sehire më keni bo mos me dalë? E kush të kallzoi për sehire, ha? Edhe ti të thanë, ha? Çka? Sehira, çka? Muni more se unë e tutna menjëherë shkoj i kallzoj babës tem. Hej ty bestik, po more çka keni, ej? Kurgjo, këtë, këtë muhabetin e sehireve, mshini, aj, kërkon mos e përmendi. Ja, pa e ditë unë çka u puna se la, unë nuk flaj më këtu, unë e tutna. Oj bi, kurgjo nuk ka puna, po besoj babës, s'ka gjo. Ani ani se me morë me të mira, o s'jam mirë Arton une. Po shka ju gjetë bre, shka ju gjetë, shka keni? Ka mos më konë njeri rahat në shpi t'vetën. Ah, mu goja më tha të qka e përmena. Kaj bi, kurgjo s'është punë kjo gjo, punë e sehireve. Aj, mos largoj ato mene. Ja, bo, faleminderit, ma mirë me pas një shumë me muhabet, se sa me sehire, shku vone. Ja, Arton. Po shka ke bon bre bob, shka ke bon, fol? Ah, Arton, babës, qka i bëna vetit që e përmena ato. Ai pisi, Nura, më ka pa të e lanë paret për advokatin te Gjenevi. I bëna besë nuk ka sehire. Po s'merr vesh. Po edhe tana? E unë të s'di se si u nervozova, ka dul muhabeti e i përmena sehiret. E kjo, kjo pisja e Nurës, kujtoi se i kum bo sehire. Tash, tash Nura të thot, a të thash se ke bo sehire. Ja, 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 une s'jam tu kuptu shka o puna hiq, bash hiq. Oh, te qenefi më ka pa aty të, të prek, e ka kuptu se jam tu bo sehire. A ke bo për e me ti sehira? Po hajde, ma ma mut, se o pa puna mut për mi mut. Oh. O Zif. Hmm. Na fal valla pak, se unë jam zë, e di si shkojnë po më fal valla, lypi falje, ha. Mhm. Edhe unë Zif në emën tem, në emën të babës, në emën të vllavit, të lypi falje, burrat lypin falje. Ma gjallë, ma gjallë pak falje, ma, ma. Unë nuk lypi falje, se s'jam kon aty kur ka ndodhën, oh. për me të lyp falje. Oh. Edhe, ashtu, ashtu, tollu së më. Aha, e, masi pas harë puna kështu, e, Zifi ka marrë një vendim. E, ti dull, edhe ty Enes, ja fali. Dhe këtij burrit plak jo. Zif, aj mos më shërdho shumë. O Zif, ja, do që një shpi teme me të rreja, çka puna? Ani, leje, hatri djemve, dhe ja fali. O pis, qysh more babën tonë e detyron me të lyp falje? Valla që është nita. More ma fali, s'më kërkoj falje? Edhe une, ja pranova faljen, ama s'i kërkova falje. Po, po, unë ja fali, po falje s'e lypi. Edhe une, më qënor, hatri këtyne dyve, e pranoj faljen tënde. E, qashtu, shtash, zëni sikur mos më ndodh kurgjë. Bash ashtu. Njësoj. Ka daj, o Zif. A fat, që shke me bon? Para. Po jo valla. S'kina bo saltën e në stop. Se. Edhe unë. E, tash... Tash e na don qysh jena konë qashtu njësoj. E, Unë ku kam me punu tash? Te une. Te unë. A, te te, a, te te, Jo, te une, te une. a, te te. Hojnis. Te une be, po qështu e lam ne. Edhe qështu e ka pas ti... Ku ki punu në funit? Te te. Te une punon apet. Po që valla, a A, thëshe te që te. ki, veç pak, a më thëshe ti mu që ki të ka lavdru në stop, i mirë, i mirë, i mirë, që mere ti, a më thëshe mua. Po. Jo, ma ti që thave... Që shtine diçka për këtë dhe për qatë unë u nervozohesh. Po djema, po dihet e Ti kush mos anë i shtine, punon, ti mos i shtine, pse do me marrë ti? A po ti ke Kitone, shtine me. Kitone punon. Te te punoj. be. Enis, te unë, o zot i madhe. Te te, te te punoj. Asha, e, pa she. E, Te unë e lam. Pa te te te. Ja. e, sa, E ave më shelegon se te unë punon? u Enis. Pisi një herë. Këti mi ki përzi punë. Po ti. Ho po ti. Dil. E, shko, shko. Del jashtë! He, e, për mu bre. Si kini ndru be lafët bre. E për bëthën e xifit ju mu përla vllazninja në shpi teme. Ja se e E shëtë. bre, marrë ju koftë. Ma, Ndodh, ma, dhe, s'ka ndodhë, s'kur s'ndodh, ma. A s'ka me ndodha, ma ti maj men mirë. Se s'ka ndodhë, s'ka me ndodha, ma ti maj men mirë. O bob, ha, me diçka shka ki ka të qënë ndodhë. që radhës, shka ka? Ha? O bob, më kam bo sehire për më mlonë. Ja, e kom dit bre. A, i thash Tahir, Tahir. Qënu, armatimin. Qënu shpejt. Eh, bre.